Po, por me dinjitet po themi. Po, normal ne kena luajt me skuadrën më të mirë të kampionatit. Unë mendoj se çunat luajtën mirë, por forca dhe potenca e tij si skuadër na bani ne për me hum. Unë mendoj që nëse ne do të kishim eliminuar Partizanin, ne do të ishim shpall kampion. Sepse Partizani qysh në fillimin e kampionatit ka ba investime, ka skuadër të mirë dhe është skuadra që s'ka hum asnjë ndeshje. Biles edhe ne luajtme me tan shpirt, me tan forcat tona, por na çeloi pak topi par, por gjithsesi para një skuadre stil ne shpresume se do të ndrojmë, do të fitojmë, por ka që ishin forcat. Tentua shumë, se të mos të setë në setin e parë ishit... Setin e parë mirë, edhe setet tjera me parashtim të gabimeve, ka pas loj, nuk e kanë marrë pikën letë, kjo të regonë se qunat kanë luftu me shpirt. Profesor, ka që ishte maksimumi i kësaj skuadre? Unë jam shumë i knaqën me skuadrën, me këto forca që kena, unë jam kreti i knaqën. Qunat kanë dhanë maksimumin e tyne. Kjo është maksimumi, unë mendoj që mund përmirsona, forcat e reja mund përmirsohen, të shohim si si do të ndërtojmë kampionatin tjetër. Çfarë mund të jetë ndryshime për po të shohim ne na duke menduar për me projektu edhe një skuadër tjetër, ndoshta me afrime. Por gjithsesi stërvitje ka me kanë baza e ekipit tonë. Stërvitje, stërvitje, stërvitje. Suksesor.